Si do të reagonit ju nëse do të hedhë gaz lëcjellës në parlamentin e Shqipërisë? Berisha deklaroi thashë nuk hedhim gaz lëcjellës. Berisha ka qenë megjithatë ndoshta mund ndodh pas disa vitesh. Unë besoj se situata që cilën kolegu im Zoti Veseli ka qenë nuk ka qenë as pak komode, po besoj që ai gjithashtu ka treguar mjaft durim për të shmangur situata dhe më të vështira se ato që kemi parë. Se thonë një herë që e mira s'ka fund, po në një herë thonë që dhe keqa s'ka fund. Unë besoj se e ka bërë përpjekje të vazhdushme për të mbajtur këtë shkallë konflikti maksimalisht sa më të izoluar, sepse nuk është e thjesht, nuk është e lehtë, sidomos kur je kryetari i kuvendit. Se unë e shikoj edhe në Shqipëri të dyja palët e mos mendoni se janë të kënaqur me mua. Sepse opozita ka harruar se si trajtoi opozita më parë, ka harruar këtë gjë, dhe do të dëshironte të ishte shumë më e favorizuar në kurriz të rregullores dhe procedurave parlamentare, po edhe majoranca shpeshe nuk u shumë e lumtur kur opozita tolerohet më shumë se sa duhet. Po natyrisht që kjo është i përpjekje për t'i normalizuar gjërat dhe për t'i mbajtur gjithë bashkë në parlament, në kuptimin e mirë të fjalës, sepse është gjë më e thjeshtë për të krijuar ato raporte, cilat mund duken shumë korrekte në ana formale, por cilat mund të çojnë opozitën jashtë parlamentit dhe t'i çojnë problemet në rrugë. Mendoj që sidoqoftë është detyra jonë, përpiqemi t'i zgjidhim problemet në parlament. Pastaj se si ne e përdorim të mundësi, këtë gjykojnë qytetarët.